moment para vizatimit Bigelandi. Vendi, Shqipria ka një problem. Ne nuk mund t'i lëmë, domethënë kështu që aty ku ka ngelur ajo pjata e përpara 50 vitesh ti fusësh turistin, domethënë pa e kuptuar se po shkon. Shqipërisë sot që flasim ne i mungon një pakt politik dhe i den se ku do shkoj Shqipëria. Kjo është pra, kjo është çka ka ndodhur. Për shembull, në 13 vjeçore, këtu ka shumë drejtë. Vjen i kryeministër, bën atë që mendon ai, vjen i tjetër me çadorën. Unë në 13 për shkakun kam qenë me Ramën atë kohë dhe me Lamën, kemi shkuar në Kruj dhe i kemi thënë krutanëve që i shikoni këto godinat afër Kalas, kur të vi Partia Socialiste do prishet. Sot unë shkoj në Kruj se vjen turp, se mbër 4 katë ato. Su prish asgjë. Sepse nuk ka një pakt nga të gjithë krahat e themi. Ne do prishim këtë dhe do mbajmë këtë. Ne sot po ndërtojmë breakdance. S'ka rëndësi në çfarë intensiteti. Ne po ndërtojmë. Ne kemi një detyrim njerë. Të lutem, ma dëgjoj mos u kanë qenë drejtori breakdance. Që ne ti lëm një territor, s'ka rëndësi ku, brezave që vinë. Patjetër. Se brezat që vinë do ndërtojnë këta, do zhvillojnë turizmin këta, do shfrytëzojnë këta. S'ka rëndësi ku. Këtu do ndërtojmë, këtu s'do ndërtojmë, paktën 3 vjet. Që nga koha e Romës është e drejta e daljes në det. E ka garantuar. Dhe sot ty rezortet e të gjitha kanë bllokuar daljen në det të qytetarit që shkojnë të lahet. E kanë bllokuar. Do të them diçka tjetër. Përsëri me konservatorin francez, ne kemi bërë të gjithë planifikimin e bregdetit dhe ligjin për katës, të draft ligjin, i cili nuk e di ku mund të hedhë në i bodrum. Dhe nuk është, dhe ne vazhdojmë akoma lëvizim pa një ide ku të shkojmë. Kjo është domosdoshme. Duhet ta them këtë. Është ky trendi tani bujtina. Ju e dini që ne nuk kemi një model të një fshati shqiptar arkitekturën e vjetër. Një siç e ka Zagoria greke. Shko shiko atje, si e kanë ata. E kemi në Nuk ka. Jo s'është as Voskopoja. Kan shkuar njerëzit kanë bërë arkitekturë çka kanë dashur. Pra, ti kur ti mbështet konceptin e bujtinave që është një koncept shumë pozitiv, duhet të bësh dhe planifikimin e fshatit. Si do ndërtohet ajo shkolla? Shkolla, bankat e po, si do ndërtohet ky fshat? Vjen një aty ku jam unë, ka jetu në Hollandë, do të bëj një shtëpi si në Hollanda. Po mja, ajo është pjesë. Jo, jo, s'është gjë tjetër. Sepse kjo është agroni dhe vizioni se ku të shkosh. Po, patjetër, ai është problemi i gjithë shqiptarëve të Shqipërisë. Dhe kjo ne na mungon. Ai është problemi i gjithë shqiptarëve. Po, pra, po gjithë Shqipërisë, po them. Atë, që themi, që jemi të qartë. Ne këtu të gjithë jemi dakord që rezortet duhet të bëhen. Të gjithë jemi dakord që mundësisht nëse këto rezorte të bëhen nga investorët tuaj që kanë eksperiencë në fushën e turizmit, ne ku të gjejmë. Dhe që kanë garanci, sepse kanë garanci në vende të tjera. Po që kanë eksperiencën dhe dinë se si dhe si zhvillohet turizmi. Ne dimë edhe që do ishte mirë që turizmi të zhvillohej në mënyrë sipas një plani, në mënyrë uniforme që mos tjetë. Plan edhe unë mendoj që ti lësh dhe brezit tjetër, se nuk është radio rradha ato. Ne kemi dalë, jemi të gjithë njerëz që kemi patur fatin të dalim e të shohim. Unë nuk besoj se ka një bregdet si ai i Shqipërisë nga Dërmiu në Ksamil që është ndërtuar në farë mënyrë. Unë nuk kam parë ndonjëherë. As në Greqi, as në Kroaci. Ju, Sarandën, unë nuk e kam parë në një vënd botës. Se s'ka, përse Italinë e Rukë, ti ke gjithë pjesën nga Riqone, deri lartë në Ravena, që gjithë të ndërtuar. S'pas ke dalë, ato s'ke... Nuk flasim për Rimini, Riqone, Cervia, Milano Maritima, Ravena, nuk po flasim për Rimini. Rimini është i Durrësit. Po flasim për diçka tjetër. Ne po flasim për bregdetin e Greqisë, për bregdetin e Kroatisë. Po çfarë ndryshon një bregdet nga një tjetër? Njerëz janë të gjitha bregdetat. Problemi është që pastaj përplasemi me interesin ekonomik, me paratë. Kush do përfitojë? Për këtë po flasim. Dhe ka dy modele. Dhe ky është problemi, nuk është problemi të vinë të huajt, mos vinë të huajt, të bëjmë rezorte, mos bëjmë rezorte. Ne kemi dy modele. Kemi modelin lindor, dhe që është ai që po zbaton Edi Rama, ku vendoset kush do t'ia dali dhe kush nuk do t'ia dali në këtë vend, kush do bëhet sipërmarrës, kush do bëhet ndërtues, kush do shfrytëzoj potencialin e turizmit në Shqipëri, edhe kush s'ka asgjë mundësi të fitojë sepse nuk ka lidhje politike. Ta ky është modeli lindor. Modeli perëndimor është ku ke treg, ku secili nëse ka një pronë e shfrytëzon, nuk është detyruar t'i japë asnjë oligarku, nuk rrezikon. Në fakt amaroj. Se ti ke 100 metra katror dhe do bësh patjetër një kiosk tënd, kjo nuk funksionon. Lutem. Unë nuk po flas për tëun, po flas për rastet kur ministri apo të afërmit e ministrit apo oligarku ju me pronën tani. Ne po flasim për. Po ne po flasim për pronat do zhvillohet integruar apo nuk zhvillohet copa copa. Po mirë integruar do thotë ja marrësh. Jo, ta mbaj ai më. Detyron vetë ta bëjmë bashkë.
Po jo t'jam marrësh. Bravo, po duhet të luajmë bashkë, ose secili ndërtoi shtëpinë vet. Se ti ke hotele që kthehet kshu se e ka tokën skiç, edhe kthehet skiç. Ajo nuk bëhet më turist. Se nuk është ky problem, nuk është. Po ky është problem. Po është problem, është problem, po nuk është zgjidhja merja tani ti. Jo, të agrondani se e banalizoni. Jo, po se nuk është ta marrësh. Është ti detyrosh të bashkunojmë për të ndërtuar me sistemin. Atëherë pjesën më të madhe nga pronar. Tokat vogla më nuk kanë shumë, se nuk kanë nuk kanë as shumë pak, po s'kanë as shumë fare. Që kanë dashur ta investojnë vetë, ose dhe të vendosin se kujt ja japin. Dakor, dhe oligarku ka ardhur aty, i ka thënë, "Do më hapësh mua me kaq, do fat ta mbaroj." Dhe i ka thënë, "Do ta marr me 100, me idenë se po i bën tender." Dakor, pastaj ky tjetri vetëm me një ofertë tjetër, me 200, vetë oligarku i thotë, "Si, zot më hapësh mua ti? Tani do më hapësh me 80." Sepse po se bën rrot se bën asnjë. Po ky është realiteti i Shqipërisë. Po ky është krim vëlla, nuk po flas. Po ky krim, po për këtë po flasim. Po të flas. Tentativa, vetëm sikoj se ose ka një gjë. Agron, jo, jo, ky është krim, më nuk flasim për këtë. Po mirë, ne po flasim për një gjë tjetër. Po të flas tendenca e shumë prej pronarëve që i kanë ndarë me 7501 tokat që i kanë qenë asete të Shqipërisë, Bregdeti është aset për gjithë kombin, apo jo? Edhe për atë që jeton në Korçë, edhe atë që jeton në Rrogozhin. Nuk mund se ju ra fati i ndarë me 7501 se ka qenë kooperativ, atë që në fakt e ka marrë për tokë bujqësore, a i ta marrë ta ndërtoj një shtëpi me dy kate me hekurat për sipër, në bregun e detit, si që ka ndodhur me Sarandën, me që përmend dhe gjithë pjesën ballore të Sarandës, ajo duhet zhvilluar me copat mba. Edhe me Ksamilin. Po i ka luar, i ka lënë pra, se ka 30 vjet që i ka lënë. Edhe në Tiranë ka ndërtuar 6% qytetit pa leje. Ne flasim, jo çdo njeri ndërtuon pronën e vet. Ai merr të gjitha benefitet e pronës, padyshim. Blendi, tash jemi mbledhur për të folur për këtë këtu dhe jo për problematikat e pronave në Shqipëri. Po, ka marrë asnjë nga pronat që duhet të merr me qira fjalë. Problemi nuk ka rëndësi tani, e ka marrë si e ka marrë ai dhe jam nuk jam në favor të. Jo, më jo, si jam ai do ta zgjoj, ka marrë si e ka marrë, ka ai pronar. Kupton? Ajo që ti nuk mund t'ia marrësh. Duke thënë mos ta marr, më po them ta zhvilloj, ta marr ai benefitin e pronës, po jo duhet ndërtuar secili, që do thotë o agron. Kjo pronë këtu që është me 7501, e ka është deti këtu, prona vjen këtu dhe ai e bën hotelin këtu se s'do të bashkunoj me fqinjin gjithë. Kur duhet të jetë një hotel kshu, ai mo ai dhe fqinjit ta kemi bër, dhe çfarë kemi bër? Asgjë, katastrofë kemi bër. Fjala për planifikimin. Çfarë kemi bër? Kemi bër, Edi Rama ka bër disa ligje që 1 kilometër nga Bregdeti nuk ka asnjë planifikim, ai vendos kush do ndërtoj, sa do ndërtoj dhe kush do ta ndërtoj. Kjo është praktikisht de facto është pronari i Bregdetit të Shqipërisë. Tani, po kush do të ta kush do të bëj këtë punë? Kryeministri do ta bëjë, është kjo punë. Kush do të ta bëjë? Kryeministri. Agron. Po e di se ti do të ndodhi përpara. Jo ligjet me kryeministrit, vendosi kryeministri. Kujt i japi Sazanin? Kujt i japi manastirin? Kujt i japi tokën në dhërmi? Ai di që qeveria funksionon me ligje apo jo? Ai di që funksionon me ligje apo jo? Unë e di. Po ti po thua mua kush ta japi? Kryeministri ka bërë gjithë ligjet tjetër se vendosi vetë. Ka bërë një ligj se që të bëj kështu, po kush ta bëj tjetër këtë punë? Si nuk e kupton. Kush ta bëj tjetër këtë punë? Kush duhet ta bëj këtë punë? Kush duhet të japi lejen për pronën private? Kush duhet të japi lejen për pronën të drejtë të zhvilloj pronën edhe që nuk është që e garantojnë nga kushtetuta, edhe nuk mundet kryeministri me ligjin për investime strategjike t'ia marrë pronarit privatit e t'ia japi oligarkut ti e di këtë gjë? Para mos bëj sikur nxefesh. Kush do ta bëj? E para mos bëj sikur nxefesh. Mos bëj sikur nxefesh. Se ti di dhe kauzat me cilat je marr deri tash ti, kështu që mos bëj sikur nxefesh. Ti di kauzat për këto investime strategjike. Kështu që e lëm këtë pjesë. Po pra, po. Kështu që mos u merr me këtë punë. Mos u merr se kemi çështje tjetër, kemi çështje tjetër për të folur. Po pra, di sikurse gjyshi nga Tropoja na doli me pronën Ksamil. E di edhe këtë. E di edhe këtë. Gjyshi nga Tropoja na doli me pronën Ksamil. Gjysmën e Ksamilit e zaptuan. S'kishin lidhje fare atje. Po flas për ministra. Shokët e tu e bën, kupton? Kështu që dekët, shokët e tu e bën. Këtë Shqipëri e prishën shokët e tu, vllai dashur. E ndërtuan gabim shokët e tu. 7501-shit e bëri udhëj si jot. Jo, jo, s'e ka bër. Po kush e ka bër? 7501 e ka bër Amizalia. Dgjoj. Tash të lutem. Tash jo, jo. 7501-shin e kanë bërë në korrik 91-shit. Zbër parlamenti atë. Parlamenti i asaj, se jo se kuptoj se ka 130 vjet. Kush e din? 7501 në zaptimin e tokave dhe pronarëve, kush e ka bërë? Kontrolli territorit bër. Kjo nuk do thotë që të vijë rolli për territorin, kush e rrethoi qytetin me lloj-lloj ndërtimesh që sot si del zot që ti u bësh infrastrukturën atë se kushtojnë 10 fish. Sot të zë të merri. Në nivelet më të sipër me Sarandës po ndërtohen ndërtime normale. Dhe rreshti parë në pallatë ndërtuar në 1990. Prandaj e keni dhënë për të dhënë zgjidhje. Ministri do t'i japë zgjidhje me rezortin e saj.
Po, mos më bëtë të dalë në emrat e shisë se nuk të delë mirë kjo punë për leje. Adere, unë falenderoj 4 të tuarit në Kalim Sport dhe 2 të publicitarën.